I morën nga Djepi, e i vranë pa mëshir. Kështu policët e Serbisë masakruan Valmir Deliun 2 vjeçar, si dhe shumë fëmijë të tjerë shqiptar gjatë viteve 1981-1999. E 20 vjet pas përfundimit të luftës, ka nisur të shqytohet ideja për kujtimin e 1370 voglushëve me një obelisk. Nusrat Plana, që thot ta ketë menduar këtë që nga koha e masakrave të fundit, pohon se monumenti ka elementet kyqe të këtyre ngjarjeve të tmerrshme. Elementet kryesore apo përbërse të këtij obelisku janë djepi tradicional shqiptar, bajoneta e kriminalit serb e ngulur në cuslën e fëmijut, dhe një libër gjysmë i hapur, por edhe i përgjakur. Pastaj rreth obeliskut është planifikuar të mbillen 1370 pemë dhe në secilën pemë të vëhet emri dhe mbiemri i fëmijës të vrarë, data e lindjes dhe e vrasjes së tij. E me një lartësi prej 30 metra dhe një sipërfaqe prej 1 hektarësh, obelisku që synohet të ndërtohet në afërsi të aeroportit të Prishtinës do të ketë një qëllim. Mesazhi i këtij projekti, i këtij obelisku, do të jetë mos harresa e kujtesës historike dhe dënimi i kriminalëve serb për krimet që i kanë bërë mbi fëmijët tanë. Plana ka edhe një arsye sepse e ka vendosur që kompleksi memorial të ndërtohet në këtë vend. Mos më kalu askush pa ia zgjuar vëmendjen dhe korreshtin. Për ta prezantuar idenë dhe planin e realizimit të saj, Plana së bashku me dizajnerin e projektit Rezart Galicën si dhe arkitekten Leana Mahmutajn u takuan të martën me kryeministrin Ramush Haradinaj. Vetë kreu i qeverisë përmes një postimi në Facebook tha se e përkra nismën pasi memoriali e përjetëson dhimbje në një populli dhe i bën një hon në botë të drejtës së Kosovës. I gjithë projekti që kap një vlerë prej rreth 1 milion euro, si pas nismotarëve, pritet të finalizohet me 29 orë në ditën universale të të drejtave të fëmijëve.